Republika e Madagaskarit ka njohur zyrtarisht pavarësinë e Kosovës. Lajmin e ka bërë të ditur zëvendës kryeministri i Kosovës Bejgjet Pacolli. Me anë të një statusi në rritin social Twitter, Pacolli shkruan se është i lumtur që Madagaskari e ka njohur Kosovën si shtet të pavarur dhe sovran. Pacolli falenderon presidentin dhe qeverinë e këtij vendi, që u bë shteti 115 i vendeve antare të Kombeve të Bashkuara që një shtetin më të ri në Ballkan.